Brenda këtij objekti në Trieste të Italisë janë mbledhur politikanë të Ballkanit Perëndimor me ftesë të Bashkimit Evropian. Të mërkurën, ministrat e punëve të jashtëm patën takime përfaqësues të shoqërisë civile. E për rekomandimet e shumta që u dhanë këtu, komisioneri Johannes Hahn pati një këshill për shoqërinë civile e politikanët ballkanik. Krijimi rekomandimeve nuk është i vështirë, kjo është detyre të gjithëve. Nëse ju dëshironi të bëni progres, duhet të dini si të ndryshoni proceset. Kjo nënkupton se neve nuk na duhet vetëm dialogu, por edhe veprime konkrete. E dy shtetet shqiptare këtu përfaqësoheshin nga ministrat e jashtëm, Ditmir Bushati e Enver Hoxhaj. Kosovari në rrjetin e tij social Facebook tha se është kënaqësi të shohësh përfaqësimin e shoqërisë civile kosovare në këtë takim. Në samitin e Triestës hapëm dialogun edhe me shoqërinë civile nga vendet e Ballkanit për të parë mundësitë e transformimit të shteteve dhe ekonomive tona. E Johannes Hahn pati edhe një drek pune me ministrat e ekonomisë së vendeve ballkanike. Këtu Kosova përfaqësohej nga ministri i financave Abdullah Hoti, i cili në Facebook shkroi se samiti bën përgatitjen e këtyre vendeve për integrim në BE. Me kolegët e tjerë nga vendet e rajonit biseduam për thellimin e bashkëpunimit në transport, energji e tregti për të përfituar të gjithë së bashku nga ky bashkëpunim. E para mysafirëve nga Ballkani Perëndimor, në kuadër të forumit biznesor Johannes Hahn, bëri thirrje që të krijon kushte për investime të huaja. Nëse ju garantoni pavarësinë gjyqësore, transparencën e çdo gjë tjetër që ju dëshironi për të tërhequr investitorët e jashtëm, ju nuk mund të thirrni njerëz brenda vendit që të investojnë paratë e tyre. Në kuadër të samitit, edhe të rinjët e këtyre 6 vendeve ballkanike patën takim me përfaqësues të Bashkimit Evropian.